Fondet e Bashkimit Evropian për bujqësinë në Shqipëri në kuadër të programit i parë 2 janë pezulluar përkohësisht. Ndërprerja e ribursimeve është bërë pas njëtimit të kryer nga zyra europiane kundër mashtrimit për korrupsion në zbatimin e i parë 2. Komisioni Evropian ka informuar qeverinë shqiptare se ka marrë masa paraprake bazuar në informacionin fillestar të dhënë nga zyra europiane kundër mashtrimit pas njëtimit mbi akuzat për korrupsionin në lidhje me zbatimin e programit i parë 2. Sipas parandaluese për mbrojtjen e interesave financiare të Bashkimit Evropian, Komisioni Evropian ka ndërprerë përkohësisht ribursimin ndaj autoriteteve shqiptare për shpenzimet e kryera në kuadër të programit i parë 2. Komisioni Evropian nuk mund të komentojë mbi asnjë gjetje të mundshme të Olafit për zbatimin e programit i parë 2. Hetimi i Olafit vazhdon. Kur Olaf të dorëzojë raportin përfundimtar, Komisioni Evropian do të informojë autoritetet shqiptare dhe bazuar në gjetjen e raportit do të marrë çdo masë të mëtejshme të nevojshme për të mbrojtur interesat financiare të Bashkimit Evropian, njofton delegacioni i BE-s.